mu, Klaj. Ngjo mu. Ngjo mu me kujdes ti. Ngjo mu se ti e di shumë mirë se të bëj dam. Am, ore, se më bë dam, vdek nana, nisu tani ti. Pa, pasha kokën e familjes të bie dhe në Sheffield. Ore, vdek nana. A s'kom pas mundësi me të pru në Sheffield, do? Po jo. Ja, do që më të çunat makinë, do që më të çunat makinë u sipa. Ke qenë tu ardhë te une, ke pas për të ardhë te une. Ja, me mori shoku im i ngushtë telefon, gjo pak mu. Gjo mu ta thëmë. Atë foli me radhë. Bonu burrë, mos përndaj foto familjare. Po okej, bon burrë unë, atë gjosh me radhë. Me mori shoku im telefon i ngushtë, kam 3 vjet që e njoh vdek nana, më tha, ok, hajde të pim naj birrë, tha. Dola unë, mori shoku im i ngushtë për kokë të nanës, re. Dola unë, se thash që ishte shoku im, erdhën katër vetë me makinë. I thash si makinë, shkova te lokali ku ishte shoku. Dola nga lokali dhe kanë ardhur më kanë gjujt nga mrapa me vdek nana për atë Kuran, për atë Krisht çka ke ti. Pse pse shpërnda foto familjare pra? A më ke shaj që një vit? A të kom thënë gjë? Një edhe një herë, e hera dytë që pret në besë. A më ke shaj, a më ke shaj që një vit? Unë ta garantoj se vdek nana sa të më krijohet mundësia në qoftë se s'hi, që se nuk të hi me kallash në shtëpi, vdek nana të kam bërë. Okej, një minutë. A më ke shaj që një vit, a të kom bërë gjë? A më me katër veta ta bëni pyetje, a më me katër veta? Me 300 të kom ardhë. A më ke, okej, me 300. A më kanë kush tek pull? Me 300 të kom ardhë. Okej, me shumë bukur, pranon. Shumë bukur. A, a, ke, a, ke, a je kam shaj që një vit? Ore, a të kom thonë gjë? Kam 6 muaj se s'kam shajt fare, par dje hyre duke shajt ke fare. Më ke bën video çdo ditë kam sharë rob të Klajt. Çdo ditë bën video kam një vit që shaj, kam një vit që s'përmeni, ke një vit që më kam shpërnda, kam sha kot. A ti bonu burr, bonu burr, a ti ka shu videot Viktor Doda, fotot. Bonu burr. Ore që si ka kush mi ka shu videot. Bonu burr, a ti ka shu Viktor Doda, Viktor Pidh motra fotot. Bonu burr. Një sekond, vetëm të dhënë. Bonu burr je pra këtë Shqipnis. A ti ka shu Viktor Doda. Vetëm një pyetje kam. Më ke pre besë me katër veta? S'kom pre po besë jo. fare se më ke prek në familje, kam prek në familje. Ora, më ke ra me katër veta, po jo, s'ka si besë. Qa do ti, a duhna djalë që të mund ty hajde dalim video, bën video, box. Ju, e, a, jam të të thënë dhe një herë. Ora, qa pret ti? A më ke ra me katër veta, po jo? Okej, a do më marrë me tek e tek me mua? A do më marrë? Po, për kokë nanës. Për kokë nanës, hypi trenit, e sheku janë 2000 shqiptar. Kena mu rreh tek e tek, pasha kryt e nanës, hypi trenit. E në qoftë se ty të prek kush përveç meje, jam djali marrë opshin. Po, pse s'vjeti klapë, pse s'vjeti klapë. Pasha kokën e familjes Klajt Kurdi, e futsha nanën në dhe. Nisu me tren, qoftë se kam prek kush tek përveç meje, unë jam djali marrë opshin. Okej, vetëm i gjatë, vdek nanës të bërë janë. Në qoftë se të prek kush Klajt Kurdi, përveç banditit, O, jam okay, djalë më kur. Okej, unë vdek nana ta jap fjalën se do të bie, di që të presish prap besë, vdek nana do të bie. Vdek nana në pref kush në besë. Nisu. Okej. Okej, ma thuj një gjë. A më ke ra katër veta pranoj si burrat. Vdek kom ra si kom ra sipas mundësive se më shpërndave motrën në Po mirë, a më ke ra katër veta. Kom ra me 10 veta. A je më i gëzueshëm? Okej. Qa ke shit vitin të mbrajt të tek pullti? Nuk du me shit fytyrat, nuk du me shit fytyrat se ti je ti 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 më merresh. Jo, për kokë nana nuk denoncoj, me vdek nana, për shpirt xhaxhit, për atë Kuran. Se ku janë 2000 veta Klajt. Se ku janë 2000 veta Klajt. Për atë Kuran nuk denoncoj. Tani bonu burr ti, bonu burr ti, bonu burr e thuj si ka shu Viktor Doda, moj si Doda fotot familjare të mia, bonu burr. Nuk bëj be une. Pash kryet e familjes e të vdekt nana a ti ka shu Viktor Doda fotot. Nuk bëj, nuk flas fare emra. Unë o Viktor Doda, o pjellë motre. A e kupton sa djalë lopshimi je? A dhe a i të më shaj tani, a u s'po të shaj? Viktor Dodën, Viktor Dodën, Viktor pjellë motrën. O Viktor Mojsi Doda, ta shqip rracën. A ka mundësi të takohemi si burra tek e tek? Pasha kokën e familjes Klajt Kurdi. Edhe besën e krejt burrave. Veç nisu hajde në Rotterdam, pasha kokën e familjes veç me banditin kemi u takue. Oke, bravo të qoftë. Edhe unë vdek nana kam e tarë si burrat. Hajde. Tani mos shpërndaj foto, mos prek në fam... A më kanë ra katër veta mas koke? A, a ti ka shu fotot Viktor Doda? Ore, një sekond. A më kanë ra katër veta mas koke, pranoje, si burrat. Tu kum përgjigj tre herë o Klajt. A ti ka pyetjeve tua? A do të përgjigjesh pyetjes? Katër veta mas koke, katër veta mas koke, po jo, vetëm kaq thuj. A me ke shpërndan në motrën A ka thirr kush, një sekond, a ka thirr Klajt Kurti ti që shpërndan fotot të se ti aty në njerëzve të ndaloshin, të më thoshin, pse ke shpërndan fotot të familjes banditit, se da jakum, pse se më ranë para syve, po më ranë mas koke? Për çfarë ti, po për çfarë tjetër kanë pas me ta bën? Po pse më ranë mas koke? Për çfarë tjetër ka pas me të ndodhur ty çfarë? A i bin katër veta një personi mas koke? O Klajt, më ke shajt që një vit s'kom bo gjë. Të kom thonë rrë s'më shaj. Po bëj më shajt. Po të bëj një pyetje, a i bin katër veta një personi mas koke? O Klajt, o Klajt, dil hypi trenit, vdek familja vetëm nuk kemi takue. Për kokë nanës ti e di. Për kokë nanës o Klajt, kom me të bë tek pull për ujë të ftohtë. Oke, edhe unë premtoj vdek nana që kam me tar tek pullën në ditë. E vetëm me dur, kom me të rreh, vetëm me dur. Po asnjë gjë. Oke. Edhe unë të premtoj, vdek nana në që unë e di që të më presësh prapë besë, unë do të vi ty. Në vdek familja nuk pret nuk pret kukush në besë, po më ke prek në besë, më ke prek familjen. Ore, më shajte motrën, më shajte familjen për mram. O vlla, ke ardhë te live Nuk më ke vlla mu, se vllai nuk gjuma as kokë, vllai të sot, shivem sy po. Preke nderin e familjes, dao, dao të maro punë. A je ti sha, a, a, a je ti sha i Klajdi si ke shku në policisë me emrin tem? S'kam denoncu vdek nana, t'kam po, vetëm okay. kam thënë kaq. Ku me dit, ku me dit unë se s'më ke denoncu kur ku. Vdek nana pas, një sekond. A të bëna be atë Kuran sa që siki, a më beso be kur bëj be. Ora tani ku me të besu unë ty të kom pa në policisë ka emër mbi emër tem o të tjerë. Vdek nana kam thënë kështu unë, motra banditit ja kam marrë ngoj statikut. O, o, o ti, o ti djali pa bes. Gjë mua Klajd. Ha. Mos rrka prek në familje. A më ka të veta apo jo? A pranon që prek në familje? Vetëm një gja si burrat, një gja bëhet, dira në ke mbes. A pranon që më ka ra katër veta? Po ja. A pranon se ti ka shu fotot Viktor Doda? Ora e pranon që dush tjere. Për pra, për përgjigju ai a ti ka shu fotot a ti ka shu fotot Viktor Doda? A mund të nxjerrësh pak një sekond lutem? A mund të nxjerrësh videon e plot lutem si burrat? Ta kam fal. Ça m'ke bo, ta kam fal. Bravo të qoftë. Si ta ke fal? Si ta ke fal? Me më shpërnda motrën ta kam fal ti mua. Motra si ja vetëm thuj, vetëm Okej, po tash ta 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 tash tash ti ti e ka thotë ta kam fal ti mua me më shpërnda familjen. Ore ta kam fal, nuk ta qes më familjen si ja vetëm pranoje. Çfarë është mua betë? Am ke, a ndjen çfarë thotë njerëz 2000 vjet? Am ke ata ata kam fal do të më ka shpërnda familjen boti. Ore ta kam fal ke që ke bërë. Do të të falëm ty se kam e kam prek në familje vetëm pranoje, vetëm pranoje që më kera, më kera katër veta mas koke. Kur ta pranosh se kur ti kur ta pranosh se ti ka shu fotot Viktor Doda. Okej, e pranoj se më ka shu fotot, pranoje ti, pranoje ti që më kanë ra katër veta mas koke. Be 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 ti që Ti, ti ka shu fotot Jo, më trego ti dhe unë vdek nana të tregoj realitetin. Trego ti si burra. Vdek nana të kena ishin shëndesh me ditë. A kera mas koke? Mas koke të mund mas koke për a koke. A më kera mas koke, po. Ke ke ik vrap, ke ik vrap, ke ik vrap. Ke ik vrap e të kena kap, ke ik vrap e të kena kap. Ke ik vrap e të kena kap. A më kera mas koke? Ke ik vrap. Jo, vdek nana s'kam ik, vdek nana shife. Ja të përshëndes. Përshëndes. Kanë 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 më ardhur shumë keq ty njerëz që Ja. Kanë përshëndes me motrën tate, ta shifsha motrën mirë ka, kanë për ty kanë për të ardhur shumë keq ty njerëz për ty çka më. O shif familjen ti dhe këtyre orte. Hajde në këtë profil shif ne gangsterin. A e pranove që më kera mas koke? Dil jashtë shifsha familjen tani. A e pranove që më kera mas koke? Ta shifsha familjen, a e pranove tani që më kera mas koke, shifsha familjen. Më ka ranë katër veta mas koke, një ka qenë me video në dorë, dhe ki ka kap vetëm pjesën që atur njani. A kupton, mos i kam ranë tokë. Kanë ra katër veta mas koke. Kash, bëni pak like çuna, hiqja pak tabelën në çuna. Hiqja pak.